E para mendoja Allahu na ruajt, dikush për njerëz me bë punë, me mënuar të bëj diçka, por i pa kujdesshëm nga rrjedhja. Sikurse një herë për shembull, e ka një qese me mushme me gjëra të caktuara, por nuk i ka kushtuar vëmendje se a është e shqyer dikun. Dhe ai po mbush sipër apo por ajo po rrjedh vazhdimisht. Po rrjedh vazhdimisht. Në fund kur shkon atje tek vendi i caktuar, shes pas ka zja ka mbush. Po sa ti dëshmohet rrjedhja, ai duket çudi pse ka rrjedh. Ai duket çudi pse s'ka kush më ra, nuk duket çudi. Andaj shumë njerëz nuk e shohin këtë rrjedhje. Por kur Allahu a tregon jomul qiyam, shiko ku ta ka rrjedh, apo që se ke vendos çepin sikurse duhet, nuk çuditë të mopën. E kupton se unë se kam kuptuar që këtu po rrjedh kafën. E po vazhdosh me kuptuar se mësimin e ke pas. A ne kjo e më nisët ta kuptojmë na, që mos në rrjedh nga qesja jonë, që jemi duke e mbushur këtë sport, të ka Allahu të dërzojmë njësë më në ja Rabbi, që kjo është mallë jam që me ta kumbon jetë me një gjenet. Apo? Por, sa është e rëndësishme mbushja, është e rëndësishme edhe sporta. Në plët njerë të kushtu vëme një mbushjës, së më nëzi që ka monë, ja? është më nëzi sporta. Pra ndaj si kurse ka thonë Aliu radiallahu ta'ala anhu, për shumë nga ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më tepër brenguosëshin për pranimin se për vetë veprën. Se veprën me këtë kundër është let, a kshamin a hiket diçka me fal? Let, shku mu falem, mu këthi mu kry. Aja është procedurë e let, e fështira është me kalu provimin të kalau gjellewala mu pranu. Këtë në qofë se pranot, atërë, qaj është qëllim jonë? Pra ne duhet të them që duhet imi të kujdeshëm. Mos të imi që unë u fala, qysh ja, na, po, u falëm, alhamdulillah, mirë po edhe një dertë pak se me shiku reflektimin e ti namaz një të në tonë, apo ndikon si po bëhet, si po regulon, nëse kë namaz nuk ndikon në përmesimin e gjendjes tonë, fjallorit tonë, sjeleve tonë, raporte me zvete, largimin nga ndaluarët, atë e ka rjedhe dikun 100%. Dikun është të në rjedhë njeve, ose ka herë për në rjedhë me të mëhodhe, në dy tri vene. Nëse është e pa mundshme që për para, edhe në kortë e sotëshme, ndodhë që një njeri me një ajet me kalu nga mos besimin besim. Së përthom me kalu, përshem nga një gjendje caktume, e dëpte, zbeht, vetare, një matë fuqishme. Jo, heqë është musliman, heqë, absolutisht nuk ka musliman. Dhe s'ka lidhë me këtë din. Mjaftën një ajet dhe kë njëri tërësisht më buti kusht tjetër. Në ndështë ale, kalujmë në për dhjetër, në për atë ajet, edhe vazhdimisht kupton se ka rjedhje, nga se nuk po lën ajo gjendje me konstabile. Prandaj tolerohet një rjedhje vogël, nga se nuk mund me qenë gjithmonë njëjtë. Mi po jo rjedhje që e leton në mos të madhe shportën, nuk lën kur gjën ta. E Allahu thot ka mundësi që mjë rjedhë që shtut, u entum, la të shorun. Ajo si në të marohet, heqë që ka mërë është, që ashtu të ra rrugës, apëtëm. Andaj shumica për njerëzve, ditë në gjykimit kanë me kërku për Allahu Xhelal Xhelaluhu që, të kthehen dunja, të mledhën ato që ju ka rjedhë, apëtëm. Apo, të kthehen dunja, që të mledhën ato që ka rjedhë. Por Allahu Xhelalu ala nuk do t'ja mundson që të kthehen atje më. Ka se kush del prej këtu nuk kthehet më. Dhe më keq që është ai që s'ka mbledh hiç tek e fundit çka ka e ka edin çka ka prit. E po nëse ke mbledh ti ke mënuar që je musliman e ke bëu diçka, por ta kanë dhon shportën që rrjedh. Për këtë arsye dhe ka thonë Imam Ahmed rahimullah, begatia më e madhe sikur se kemi sik e një njeriu pasi që të hyn në Islam është me e taku me një njëri që jam sënë të finë drejt. Jam sënë të finë drejt. Ka që të ki mundësi me hinë në shlam. E po taku është me njerës që t'japin shporta të shkyra, që rjedhin. Ska gale kjo, s'prish pun kjo, ti bëne këta po, dhe ti tu po punë mira, mi pa ato që t'ka në ska gale janë me gale të madhe, dhe ta rjedhë vazhdimisht, apëta. Duke mëndu se duke bërë diqka, apëta. Përndaj dhe ka dhonë Ibn Mesudi kër e kam pyt, Ibn Mesudi e kanë pyet Abdullah ibn Mesudin radhiyallahu ta'ala anhu kanë thënë, cili është ajeti më i frikshëm për ty në Kur'an? Ajeti më i frikshëm për ty në Kur'an, cili cnat ku ti lexon më shumë ti të ka plan frika, cili është? Tash na mendojmë në përshkrimin e xhehenemit, në jo jo. Ka thonë fjalë Allahu në surën Kahf. Kul hal nunabbiukum bil akhsarin a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum jahsebune ennehum jahsinune suna. Kënë kjo është ajeti me i frikshën për mu. Allahu thot, kull, thuaj, atë dëshirani, t'ju lajmërojmë
për më të dështuarit. Allahu po vet apo do me të kallëzu kush është më i dështuar? Kush është ai? Çe kush është atë? Alladhina dhalla sa'yuhum. Fot Allahu xhela u ala atyre që angazhimi, puna që e bënën këtë botë u shkoi hoq, ndërsa ata tërkohen mendonin se janë duke bën punë të mirë atë. Kjo s'është për të friksuar, për të shtu. Kjo është të kujdesu për sportin, mos po ta rritë dikon dhe as rrugën shlir, kënaqun këtë din pastaj. Andaj Allahu xhela u ala thot se edhe dherin këtë mas, pesh një fjalë me ngritë mi fjalën e ti, mundet në mas të madhe me e dëmtu shportën, sa me qene mjaftushme me me deportu në për atë rjedhje, vepat madhore që arin dherit e këbesime. Dhe në gjithë këtë proces, entum la të shurun, ju asë hetan i bële këtë.